Vazhdojmë me informacionet të tjera. Ministri në detyri i shëndetësisë Armen Zemaj ka thënë se situata me pandeminë është duke u menaxhuar mirë, ndërsa Kosova sipas tij ka vënë në dispozicion të gjithë mekanizmat për menaxhimin e variantit të ri të COVID-19. E ndërka gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 3 vdekje dhe 249 raste të reja me koronavirus në vendin tonë. Masat anti-Covid do të vazhdojnë të jenë aktive edhe për një kohë në Kosovë. Komunat vazhdojnë të jenë të ndara në tri kategori. Ministrin e detyrit shëndetësisë Armen Zemaj ka dhënë detaje për situatën epidemiologjike me koronavirus në vendin tonë. Eventualisht, nëse mund të krijohet kushte dhe rrethana që mund të ecim me një lirim të këto zonat që tash i kemi përcaktuar dhe efekti tyre u pa që ka rezultate të dukshme, pasi në këtë javë ne i kemi vetëm dy komuna të rangura në zonën e kuq. Për momentin, nuk besojmë që mund të levizim shpejt me lirim nga këto masë. Zemaj theksoi se janë vënë në dispozicion të gjithë mekanizmat për menaxhimin e variantit të ri të COVID-19. Instituti është dhënë në garancë edhe klinikat tona, por mbi të gjitha edhe në përcjelljen edhe në izolimin e këtij virusit të ri, në aspektin e shpërndarjes, kontaktit, identifikimit, edhe në aspektin shkencor edhe të trajtimit të saj, përmes testimeve. Thotë se ende vazhdojnë të jenë të mbyllur kufen tajror me Britaninë e Madhe. Ne ke marrë vendime më njëherë për mbylljen e kufijë tajror me Britaninë e Madhe, po shpresojmë që në vendet e tjera të rajonit, nëse kemi informacione që ka në mas të konsiderushme, mund të marrëm edhe në mas kufizuse me vendet të cilat mund të paraqite në rastin e rritje të këti variantit të virusit. Të dielën në Kosovë janë shënuar edhe 249 raste të reja me koronavirus. Rezultatet janë në bazë të 2299 mostrave të testuara. Më së shumti raste janë regjistruar në komunën e Prishtinës. Megjithatë, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka njoftuar se nga COVID-19 kanë vdekur edhe 3 pacientë. Si të shëruar janë regjistruar edhe 274 pacientë, ndërsa raste aktive në Kosovë aktualisht janë 6693 persona.